Elvisa, ke arritur të marrësh reagime, a kanë reaguar institucionet për këtë masakër mjedistore që ndodh në Lumin Mat? Ju përshëndes, Nërtil, në fakt institucionet janë vënë në lëvizje që pas denoncimit të dieshëm në report televizion në lidhje me situatën e krijuar nga mbetjet në brigjet e lumit të mat në afërsi të burgut të Shënkollit, ku shihet edhe si shihet edhe nga pamjet pas shpinës time mbetje të ndryshme hidhen pikërisht në brigjet e këtij lumi dhe në një pjesë të rasteve ju vihet edhe flaka siç ka ndodhur ndoshta edhe gjatë mbrëmjes së kaluar pasi nga pamjet rezulton se këto mbetje janë djegur sërish nga personat të cilët nuk janë identifikuar, pavarësisht se institucionet ditën e djeshme, por edhe sot kanë qenë në terren, kanë verifikuar situatën nga afër, por nuk kanë arritur që të gjenë shkaktarët e kësaj ndotje mjaftë e madhe pikërisht në këtë zonë. Është një situatë që vijon prej disa muajsh, ku mbetje të ndryshme hidhen pikërisht në brigjet e lumit të madh dhe kemi këtë vatër mbeturinash që mund të themi është thyer në një landfill të vogël pikërisht rreth 100 metra në anë të burgut të Shënkollit në njësinë me të njëjtin emër të bashkisë së Lezhës. Ditën e djeshme në terren kanë qenë përfaqësues të bashkisë, por edhe të inspektoriatit kombëtar të mbrojtjes së territorit, drejtoria Lezhë, ku është ngritur tashmë një grup punë dhe do të veprohet për gjetjen e shkaktarëve të kësaj ndotje, por edhe ndoshta edhe në ndëshkimin e tyre, por deri në këtë moment që ne flasim, jemi në fazë fillestare, pra dhe ende nuk është ndërmarr asnjë veprim konkret. Nga ana tjetër, më është bërë me dije se do të ndërhyhet edhe në pastrimin e mbeturinave në këtë zonë, por edhe në pika të tjera që mund të jenë pikërisht përgjatë brigjeve të lumit të madh dhe do të ketë më pas një monitorim të vazhdueshëm për të frenuar ndotjen dhe për të ndryshkuar personat të cilët hedhin mbetjet, përfshirë edhe ato spitalore pikërisht në brigjet e lumit të madh, pasi edhe ndotja krijuar tashmë është mjaft e madhe. Po nga bashkia nuk ka një vend depozitimi, një vend tjetër ku mund të hidhen këto mbetje Elvis dhe jo në lumin mat, pasi më pas pra ndotja e lumit i dërgon të gjitha ato në det. Në fakt, bashkia Lezhës është rënditur një nga bashkitë më të rregullta përsa i përket pastrimit të territorit. Normalisht që janë tre kompani pastrimit të ndara në zona, konkretisht Lezhë dhe Shëngjini, zona Zadrimës, por edhe zona Bregut e Matës, ku ndodhëm aktualisht mbetjet e Lezhës, hidhen në landfillin e Bushatit, referuar edhe kontratës, por këtu veprojnë, mund të themi, personat të papërgjeshëm, por nuk përshtohen mundësia dhe ndonjë institucion që mund t'i hedhë mbeturinat pikërisht në brigjet e këtij lumi, duke ju referuar po, pra, faktin po, se është ai që konstatuar Elvis, edhe mbetje pra kush është përgjegjësi, bashkia është për të mbrojtur territorin po, pikërisht nga këto, se dikush duhet i ruaj ato, se ai sigurisht ata nuk vinë natën, i hedhin aty mbetjet edhe ikin. Normalisht janë disa institucione, përfshirë bashkinë e Lezhës, inspektoriatin kombëtar të mbrojtjes së territorit dhe agjencinë rajonale të mbrojtjes së mjedisit, por nga ana tjetër edhe policia e shtetit, nëse do ta kërkojnë ndihmën këta të fundit, këta institucione përgjegjëse duhet të veprojnë në raste të tilla, por nga kontaktet që un kam patur me përfaqësues të këtyre institucioneve, konkretisht me përfaqësues të inspektoriatit kombëtar të mbrojtjes së territorit, ma kanë bërë me dije se kanë qenë në dieni të kësaj problematike, kanë monitoruar zonën disa herë, madje edhe gjatë orëve të natës. Dhe nuk kanë konstatuar personat të cilët pra hedhin mbetjet pikërisht në këtë vend, ndaj e kanë patur të pamundur për të vepruar dhe për të frenuar fenomenin. Por tashmë që rasti tashmë është denoncuar edhe nëpërmjet ekranit të report televizion, kemi patur një angazhim më të madh të institucioneve që prej ditës së djeshme ku ne kemi prezantuar këtë problematikë dhe thënë ndryshe këtë katastrofë ekologjike që është krijuar këtu dhe institucionet kanë vepruar më një herë të paktën duke monitoruar situatën, ka patur edhe gjatë ditës së sot me përfaqësues të njësisë administrative të Shënkollit, por le të shpresojmë që të gjendet një zgjidhje sa më parë për të frenuar këtë fenomen mjaft problematik që do të thotë një ndotje mjaft e madhe jo vetëm për zonën, por më tej edhe të Burgdetit, duke qenë se në shtimin e prurjeve lumi i merr këto mbetje dhe i çon në det. Faleminderit Elvis Ila, do të jemi sërish me ju për ta ndjekur deri në fund të problematik dhe për t'i dhënë një zgjidhje. Shkojmë në kryesinë e kuvendit tash.
demokratike I në zhupë.